Ah, që po busqesh, po ku mos me busqesh kur i kemi trit këto, 16 vjeçar të cilët janë plot energji, plot vullnet për jetë, gjithashtu shembulli më i mirë i të rinjve që mundet me i post Kosovën për gjithësi. Kështu që faleminderit që keni ardhur. Faleminderit. Sepse shumicën e moshatarëve t'ju ndoshta mundemi me i gjetë edhe duke lujtësoni, po ju jeni komplet ndryshe, a jon? 2008 është viti që ju keni lindur. Ka qenë viti i shpalljes pavarësisë të Kosovës gjithashtu, edhe për juve është diçka interesant, sepse në atë vit ne edhe kemi shpallur pavarësinë e Kosovës. Si kanë qenë ato informatat e para që i keni marrë nga familja, nga prindërit, për 16 vjetë tashmë që jam po, shteti i pavarësisë të personalisht, Kosovës? prindë më ka të regu që shukoha në gjendja e Kosovës para pavarësisë, edhe unë mi me thonë që jam shumë fanderus edhe ndaj patriotëve dhe tarve gjithë që kanë luftu për pavarësinë se Kur e mendoj kushtet që kam pas frindmarrë dhe kushtet që kem na, është një përmirësim me vërtet shumë i madh. Edhe jam shumë falënderues që kena mujtë edhe me shpallë pavarësinë dhe jam krenar për edhe Kosovën edhe vendin e tjetër. Për të arritura që kanë ardhur. Në fakt, si e keni, si e paramendoni, si ka qenë lufta, ose si e keni marrë informacionet nga familja, shkolla, gjithashtu? Do me thonë luftrat, do me thonë që shka qenë luftrat e kemi po për mes dokumentarve ndryshëm që kanë tregu ato. A keni po, a është mjaftushëm Kosova që i ka ofru të rinjve, po, thonë mediat, në përgjithsi, gazetat, co ju kanë ofru juve për me është ditë? E mjaftueshme, po edhe prind që na kanë tregu edhe dokumentarët e ndryshëm, për shembull kur i kena këshir dokumentarët e kena këshir bashkë me prind, edhe tani ata informata shtesë na tregojshin për gjatë dokumentarët, edhe ka qenë një ndjenjë, dyqysh, kur i shisha ato, ka qenë një ndjenjë ti për e mërzitshme kur e po e shisha ato hekat që kanë bo dëshmorë të qytetarë të ndryshëm edhe fëmijët e vegjët ata të moshës tonë atëherë kanë qenë çfarë masakra kanë pa ata me sytë vet edhe çfarë mund çmujmë ata mund jetë tash prej atyre gjanave. Çka ju doket, çka ju ka ngel më shumë ti për shembull drejt ty në mendje më shumë që të zhduk diçka shumë shqetësuese në të kaluarën që e kemi pas? Në ngjarje, diçka që të ka prek mas shumë të ty. Në fillim dash ta mi falendru edhe njerë për ftesën, dijem teti privilegjuar që jam mesin e juj, pasi sot jemi duke diskutuar një tem tjetër në cishme, dhe si që dim është dita parësi së Kosovës, ku sigurisht besoj se anën banë ku ka shqiptar, janë duke festuar këtë ditë në harmoni edhe në lumturi. Po, e vërtet. Ndoshta një ndër ngjarjet të cilat më kanë ngelur në mend dhe sigurisht më ka shqetësuar mua dhe kombin ton, është do të humbja e familjes Jashari, do të ndodhe më vitin 1997, edhe sa përket kjo ishte një ndër masakrat më të rënda të cilat besoj u shukat i gjithë kombi jynë, pasi nuk e kemi pritur, është diçka e papritur, ku gjithsej rrëdhë 58 antarë të familjes kishin humbur jetën e tyre duke luftuar për liri, Do të aty ishte një përzirje individeve të cilët ishin sikur se fëmijë në moshën tonë, e disa më të vegjër edhe të rritur të cilët dha maksimumin e tyre për ta fituar lirinë, mirë po ky ishte fati i tyre. Po. Dhe për atë arsye këto janë mendimet dhe po ashtu memoret të cilat ne i kemi dhe i shpërndajmë dhe i shpalosim me njëri tjetrin në dokumentar, në emisione të tilla sikur kë dhe t'i kujtojmë sakrificat të cilat i kanë dhënë ata për ne ta kemi një ditë të tillë, jemi të lirë ta shprehim mendimin tonë dhe të jemi krenarë që jemi shqiptarë. A din sa krenare po ndihem me këto gjana që po i thuni ju si 16 vjeçar edhe jemi shumë e fat që kemi tri të tillë që nesër të besohet drejtimi i shtetit, sepse vërtet mlat me gojë hapun definitivisht. Pastaj dua të pyes edhe ty se cila është ajo ngjarja që ty të ka prek më shumë ti padyshim që ngjarjet secila ka pasur ato prekshmëritë e veta, po për ty personalisht, cilat është dukur, e gjithashtu duke e ditur që babai juaj është Mendoj Hysa, një gazetar shumë i suksesshëm, një redaktor i lajmeve, të asaj kohe edhe ke përjetu, nështë ta ka spjegu ma mënyrë të veçan, du shfrytëzoj rastin me përshëndetë dhe Mendoj Hysën, gjithashtu. E më diris shumë, atëherë, po, është vërtit që ka qenë shumë një kohë shumë e vështirë, sidomos për shqiptarët e tjerë dhe i mundu që me mëshirë me shpirt me ata që ka kemi pas, me mu bo bashk, i vëtë vogëllet mdaj për me shpalë pavarësin, normal që kuptohet që masakrat kanë qenë numër, duke përfshirë edhe ato masakrën e reqakot për të njëtën kohë edhe atë që po e përbendi driti,
familjen jashare, ku të gjithë dhe dhanë jetën, të mëdha dhe i vogël, gjdo në shta prej fëmis, prej foshnjave, e diri tek më i vjetri, Zoti i shpis, i cili dha jetën për Kosova, me qenë sot e lirë, me po pavarësinë e saj, që na me festu sot në liri. Ok, sigurisht ke pas, keni pasur mundësi edhe me vizitu monumente, pastaj, më thonë shtëpin ku është në prekaz, muze, Adem Jasharit, si, qëfar ndjenje keni pasur kërë keni par live, pastaj edhe varezat të dëshmorve tonë në emër, të cilët kanë dhënë jetën për liri? Sa keni pas mundësi edhe qëfar ndjenje keni pasur ju? Spari, varezat, dërgojnë të gjitha nxënësit e të gjitha shkollave, klasave, të vegjël të mëdhaj. Mendoj që shumë e mirë dërgimi i nxënësve aty për shkak që ata ishin të shmurë të cilët na i dhanë këtë shtet, i cili është tashmë i pavarur. Por mendoj që edhe një gjë e mirë është që të gjithë nxënësit tashmë vetë se e dinë çfarë ka kaluar Kosova në kohët e veta dhe e dinë se çfarë kanë përjetuar popullësia e Kosovës. Këto informacione janë dhënë nga prindë, mësimdhënësit, familjarët e ndryshëm dhe mendoj që shumë gjë e mirë që të gjithë fëmijët e moshave të vogla të mëdha e din historinë e Kosovës. A keni pas tema ndonjëherë edhe vetë, kështu me kush çka ka marr ndonjë ngjarje nga familjarët, diçka, domethënë dëshmor nga familjarët mundeni me pas edhe ju. A i bëni këto tema, këto diskutime, luftës? Po, edhe me prind, po edhe me gjyshret, shpesh i përmendim këto ngjarje që kanë ndodhur. Edhe kam pasur se më tregu edhe prind që ka qenë marrë dhe ora policore, po. Që ka qenë një orë caktuar që masa saj... Kena përjetu pak në pandemi, a? Po, edhe... që pandemi së konë lullë. Po, po, atë... Që thonë. E ndërsa gjatë luftës, masa asa ore policore s'ke mujtë me dalë, nuk është leju se... do me thonë sërbë nuk në kanë leju. Dhe... Kanë qenë shtëpi shkolla, nuk kemi po, pas shkolla. Nuk kena pasë shkollim gjënë Shqipe dhe personalisht më ka dhimt kjo me ditë që çfarë kushte kanë jetu prindë dhe gjyshrit e mi dhe prapë përse që jam shumë falënderues që nuk jetëm në ato kushte, për e kemi këtë kualitet, më thonë, shkollave dhe të mësimit në gjunë Shqipe. Sa jeni të lumtur me Kosovën që është sot? Çka po ju ofron Kosova juve si në nxënës? Çka do të donit pastaj, sepse e dim që gjithçka perfekt nuk është? Normal të është, na haloj kemi vish 16 vjetë shtetë dhe është haloj një shtetë në rritje, edhe haloj jemi të u zhvillu si shtetë, po për deri sa jemi vetëm që ka që shtetë i ri, na e kemi pas një zhvillim gogjat madhe dhe në aspektin e arsimet, edhe pse normal duhet me pas haloj për mësime, a më deri të është jemi të knaqën, po na kërkuna që kushtet arsimurime na u përmisu, si krejt, edhe deri për tash është... Për kushtet arsimore, mirë që ndrojmë, a? Po, që duken? A kur donë me mësu, thjesht... Nëse e ki vullnetin për vullnetin, me mësu, po. Edhe nëse donë me arrit diçka në të ardhmen tonë dhe mundësh edhe me këto kushte, se na e dim që printanat të kushte kanë mësu që ja ka qenë luft, gjatë luftës kanë mësu edhe kanë arrit në një profesion caktum, pse na nuk mujna atash me kushte edhe matë mira që i kena. Mm-hmm. Edhe pse që vim për mësime, po normal janë matë mira se atëherë. Po. Dritë, si të drejtova dhe fillim si shef kështu, se do me thonë, thjesht po më pëlqen që është po komunikoni njëni me tjetërin edhe që është po folni. Si ishin ju, ju vetëm 16 vjeqarët, për përgjithsi në zënësit e shkollave të mesme, të gjeneratës tuaj, një pas, një para, që është ju doken? Po, besoj se, do thotë, se për këtë pjesë arsimit gjithmonë ka hapësirë për të përmisuar, sigurisht edhe kushtet, mirë po dhe materiali mësimor, por besoj se me punën tonë të angazhuar edhe me mlefin tonë që kemi për të arritur majat të suksesit, ne besoj që mund të amrim çdo gjë. E sigurisht pse mos të punojmë dhe sakrifikojmë edhe një kohën tonë për të ndihmuar shtetin tonë në të ardhmen. Se tek e fundit ne jemi ardhmja e shtetit tonë dhe pas neve atëherë kush do të angrisë atë në të ardhmen. Jo vetë fundit e para dhe e fundit, do të thonë na kemi shpresën juve, se do më thonë, kemi pasur për parime, po presim gjithmonë ma mire, ma mirë, kështu që ma e mira a jeni ju. Edhe na jemi shumë falenderuës që kemi një gjenerat të tilë, uroj që t'jenë të gjithë kështu si kur me juve që jo kom studio. Ira, na trego pak, do më thonë, për
talentin tënd, për të ardhmën tënd dhe se çka të pëlqen. Këto kisha pas qef këtë bashkë me diskutu. Ku janë ato drejtimet që ju i shihni në të ardhmën për me afru Kosovës? Kuptohet, unë tash jam në gjimnaz shkencore, do me thonë specializim. Këtë ndokët i kom shkencore. Po, dhe shoh vetën që nesër pas nesër me kry mjekësin, edhe me vazhdu në UPA. Kur të përfundoj atë pasaj me specializu dikon, dhe njërën për drejt dekt mjekësis, edhe me ofru Kosovës ndështëta nesër një specializante të një fushës që Kosova deri më tasht nuk ka shumë të numër të asaj fushë, pëlqen shumë kardiokirurgia, që është diçka që edhe Kosova nuk ka shumë numër. Dhe pse jo me pas me ofru në... Qërë edhe nëse shkoni jashtë pak me specializu këthena në këtu, se si do mos një akë nashë shumë krejt. Mos ka bëni me menu me najtë atje. Jo, asë njerë. Dhe pas taj me hapë në qëku ka me ofru njerëzve shërbime në kuadrë të shtetit të kësaj fushë. Një doktoreshe bukur, që është të sigur që. Eron? One për të ardhmen tem, mendoj që më bo një arkitekte në të ardhmen, edhe mendoj që studimet mi vazhdu jashtë vendit, po normal ato eksperiencat cilat i fitoj jashtë vendit mi sil këtu në Kosovë, për arsye që eksperiencat e ndryshme cilat fituon jashtë vendit, kur silën Kosovë japin një mundësi shumë të mirë për përparem teknologjis, edhe për zhvillimin e përhapjen për dyrt më tejshme për zhvillim të Kosovës, edhe mendoj që gjithë fëmijet e rinjë cilët janë të armen nëse vazhdojnë studimin jashtë vendit, dhe këthejmë përserin Kosovë që me ba Kosovë një vend më të mirë. Eron, me qënëse përmende që do t'jesh një arkitekte e ardhshme, si të duken arkitektura në Kosovë për gjithë ndërtesat, planet që i kemi nga synijot? Si, për fillim, babi e më është arkitekt, edhe mendoj që mënyra ku më ka ardhë mu me frëmzimi për arkitektur është babi, për arsye që arkitektet të nkuon gjatë tërditës, janë në zyret e tyre të bo vizatime të ndryshme, projekte të ndryshme. Normal me ndoj që në Kosovë disa punime mundet mund drejqë, mund përmirësu disa gjëra, për në përgjithsi është mirë. Jo? Personalisht, nuk e kom vendos fikë që a du me studiu, por kam shumë dëshirë. A, nën e ki shkencore? Po, shkencore, nështë adhe shkenca shoqërore, shumë si fëmijën ka pëlqyë dhe politika, pasi që të familjën e kom pas pak të inkuadrume në botën politike, por përveç të ardhmes, do është të mështu që edhe si të ri ne mundemi me kontribu, personalisht të një organizatë e qytër Toka, e cila është... Vullnetar? Vullnetar. Vullnetar, bravo. E cila është për shëndetim si që këtë popullin përgjithsi, po në fokus të kërinia, edhe bashkë me antarë tjertë organizatave, nevojme dhe projekte që mu siguru që edhe shëndetim si që këtë fizik në qëtë popullin me qenë sa maj mirë. Do me thonë edhe si të ri, mundemi me kontribu në shtatë. Perfekt, perfekt. Shefat e shtetit. Ha, flakron? Flakart, më falë. Do me thonë, one jam mes tri fushave, është mjekësia, shkencat kompjuterike dhe juridikon. Nëse kisha zgjedhë juridikon, është përshkak se babin e kam të asoj fushë edhe jam rritë me punën e tina, dhe me thonë, me ligje, dhe me thonë, gati edhe në përmenë që këmë sutë i përsërita për vete. Për mjekësia isha shku edhe në ose në UPA ose dikon jashtë shtetit, po më këthy prapë. Së përgutojnë me thonë me shku jashtë shtetit. Jo, e këmë pas si mendem, si opcion, kurse shkencat kompjuterike është për arsye se teknologjia është u rritë gjithë dhe ditë edhe më shumë. Është mirë me pas si dytësore, që me pas shkencat kompjuterike... është një opcion që t'jep shumë mundësi ty edhe me punu në shumë variante ndryshme. Drit? Po, sa përket edhe unë jem pak skeptik se qka do të ndjek në të armë. Ese, keni ko edhe 2 vjetë, a? Po, po. Edhe 2 vjetë keni ko për me vendosë definitivisht, po paka shumë ku e sheni vetën, është besoj... Po, sigurisht. E dini. Jam mes shkencave kompjuterike, si dhe po ashtu mjekësis, ku këto të dyja deg kanë, dhe thotë, mund t'i krasum se janë mjaftë ndryshën nga njëra tjetëra. Po, lidhen prapë. Po, sigurisht. Në kohët e sotit lidhet. Po,
pasi të thot edhe në ka kapluar edhe jetojmë në epokën e teknologjisë, pse mos të ulumtojmë apo dhe të punojmë në këtë drejtim, po përqen të jetë shumë dhe inteligencë artificiale, e pse jo mos ta inkuadrojmë, dhe thot këtë deg në mjekësi, ku pasaj dhe thot dhe të kemi disa rezultate dhe më të mira në të armën. Po, e vërtet është kombinim i ashtë zakonshëm për me sjellë diçka tre, e kjo, këto treja vinë vetëm nga gjeneratat e reja. Se na sa dush thuna, i kena kry këtë dheqë, po inteligencën artificiale, prap, nuk mundemi me kjo që shmundeni ju, kështu që përparimi i Kosovës definitivisht jeni ju. Do më thonë, falem pak edhe për gjeneratën e juaj, shkollën ku jeni, ju jeni në shkollat të mira, shkollat ku të gjithë nxënësit në përgjithësi janë nxënës të mira, po jo, janë. Por besoni ju që ka faj shkolla, apo thjesht është vetvetiu, të vjen vetë dhe duhet me mësu pavarësisht se çfarë shkolle është? Unë më shumë mendoj që faj ka nxënësi, sepse mësimin është detyrë e nxënësit, edhe mendoj që nëse nxënësi ka motivim dhe dëshirë me mësu, pavarësisht se çfarë shkolle është, ai ka më shumë të më arritë. Por edhe pse mendoj që më shumë ka faj nxënësi, prapë do të më ditë që edhe disa shkolla ose arsimtar prapë ndoshta mundën me pas faj, por në përgjithësi, nëse ki motivim dhe i përkushton... Po, sistemi në përgjithësi është në regull, po, në regull. Që ka nevoj për përmirësime, besoj, ju keni nevoj për shumë ndoshta tretmane ma të mira, me pas metoda pak ma të ndryshme, të që shion edhe jashtë, me pas ato salat e praktikës, ku mundeni me po, ato sigurisht që mungojnë, por prapë se prapë, ju mundoni me kap hapin, për mes edhe internetit e gjanave tjera. Një mjek e ardhshme, do t'i kishte nevoj shumë Kosova, jo vetëm një, po për shumë, edhe mos me naik. Si e shini Kosovën sot? A keni festu sot edhe ju? Ende, se pa të marrë një herë në emision, amo pas emisionit e kemi plan me dalë në shesh, me këshur që është atmosfera, edhe pse jo, edhe me këshur se si janë njerës, që janë verë, gjyra kaltërt edhe verda dhe borda. Besoj që sot... Jere në pas kemi verë, sot të amon për... Të dominohen sot, se përfarësojnë gjyra në flamurit, besoj që ka me qenë një atmosferë e mirë, besoj që ka me pas muzikë edhe... Qëfar ndjenje keni me flamurin ku që zi? Sepse ju keni lindur me flamurin, që kemi kaltër dhe verdë. Qëka simbolizon për juve? Për mu është rëndësishme pas në vë edhe pse kemi edhe flamurin e Kosovët, se flamurin e Shqipërisë në Kosovë, sepse është flamuri i kombit. Flamuri shqiptarëve. Po, flamuri shqiptarëve. Ne jemi mbi të gjitha dhe shqiptarë, për si flamuri shtetit e kemi flamurin kaltër të verdhë dhe balkë, që nuk do të me arru këta, për mendi që është simbolimi në pas edhe flamurin koqezi, sepse na përfaqëson si këmbë. Edhe dëshmorët tonë kanë vdekur për atë flamur. Sigurisht nuk e kanë ditur se cili do tjetë flamur i ardhshëm i Kosovës, kështu që të dyat kanë një rëndësi shumë të madhe për juve dhe ma shumë, sepse jeni gjenerat që keni lindur me këtë flamur. Kjo flamur është tash e 16 vite. Ishte shumë kënaqësi me ju pas në studio, kisha pas qef me ju majtë edhe shumë gjatë, sepse nesër ku i dihet të tjeni në kryesi të shtetit. Jo, uroj këtë gjën nga zemra, sidomos për juve që po e shoqë, ma kënaqët zemrën, jo që unë jam prindi juj, po veç me ju pa, dhe më thonë, në këtë nivel, është kënaqësi me ju pa, besoj edhe shikusit krejt janë kënaqë me juve. Faleminderit shumë që keni ardhë në Diela Vlenë, kënaqësi e veçantë. Arrime dhe pak? Jo, po pijet bashk pas emisionit. Faleminderit shumë. Shikues dashur, do të vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit, ndërkaq, unë sa jemi të shkëputur pak, po shijoj edhe pak momente me këta të rinë që i dëshirojmë më të mirë.